është çështje rrezikshme shumë. Tregohet për bardhësinë e kësta dhuru të madhin Zot shumë. Në publik s'kishte treguar asnjëherë që mund të bëjë një gjinaf, në zemër kishte pas probleme. Dhe kaluan aq shumë vite sa njerëzit filluan duke e përmend atë për mirë, por shejtani atë e kishte merak për ta shkatrur. Se njerëzit e mirë, bilës që bëhen shembull me udhëzuar dhe të tjerët, shejtani i kanë prit kur gjej rastin ti humbi ato. Por çdo njeri që mundohet me përhap fjalën e Zotit, minimumi besimtar të ndershëm duhet i ketë me vete. Të bëjnë dua për të që ta ruaj madhi Zot, se ne si shqiptarë kemi gjëne që po pa mi njëri duke dalë në pah ku ta ulim. Popet që kanë hetë sot në botë, kur kanë pah që po del dikush në pah, e kanë nimu me ngretë, e të ngretë gjithë shëqëria, ne do ja gjemi gjithë se cilit që. Ne ku të ja gjemi në njërit, kuj ka, po ka dhe këte. Jo, nuk është këshu, se s'ka njëri pat meta. Njerëzit që përpiqen për mirë, ne duhet i ngrem, duhet i lartësojmë, duhet i përmendim për mirë, duhet bëjmë dua për të, duhet i ndihmojmë. Bashkërisht shkojmë në mirësinë e Zotit gjithësisë. Bashkësisha ishte adhurus i madh. Dhe ka disa rivajete për këtë, është saktë. Tregohet që tre vëllezër e kishin motrën smur. Sa e çojshin ke bashkësisha, shejtani që e kishin smur gjint atë, shejtani mallkumi ja tërhiqte gjintët u botë mirë. Dhe ju fiksua atyre që dërmani zvje për i Zotit, zvje për i bardhësisës. Dhe i thanë, do t'alem motrën në shpinë gjitë, ku je ti. Motra do rinë shpinë gjitë aty. Sa e të ketë nevoj ti, bo një dua shërojt. Jo, i tha ky. Shmë duhet më të dveqohem me grune uj, me fermën e uj, nuk lejohet. Jo, i tha. Edhe ngulen ai shumë këmë, sa i thanë, ti s'ke punë mate. Po nga dera, jashtë i foli, bo i dua, i ashef halin, se ne në shpipa e kemi shumë smume, dhe e të syti shejtani malkum pranoj. Edhe avash, se shejtani ka durim shumë. Thot ajo jam e smur, ky i folte nga jashtë, Zotit begatoft, u shërote. Shkote pastaj, i tha jam më smur, u afru, filloj të bëj bised. Kur e pa që po bënde bised dhe i pëlqeu biseda, i pëlqeu ajo si femër, nuk e ndaloj vetën. Shive strategjin shejtaneske, thot Zotin Kurani, ja jo ledhina më nu, latët të biur khutuat i shejtanë. Tha u ju që keni besu të madhin sot, mos i ndish një hapat e shejtanit, se shejtanit nuk thot bëj moralitet që ditë në parë, e ka plan mas 5 vjetësh me shkuti aty, me ta shkatru zemrën, shpirtin, jetën, çdo gjë, i ka planet afat gjatë, ne muslimant kemi ngel me plane afat shkurtra, sot për nesër, asë sot për sot. E deri sa u afru, imagino e kështë beku i madhi zot, e kështë hap rrugën islam autostrad, rrugën e besimit ishte adhuru si madhë, do në kujdes. Sepse bota e veseve të shkatron me themel, u afru dhe bërë i moralitet. Vishin vlezri duke e vizitu pa ditë gjë, si është më mirë do bëhet. Mas 9 mujesh e sprovoj madhi Zot, mas kur i erdi koha, ishte 7 zonë. E zuni bela e madhe tha, po ta marrin vesh njerëzit, unë jam bardhësisa i madhë në popull i devotshmi, po ta marrin vesh këtë, e cyti shejtani, tha vritit e dy, sa jo e smur është. Edhe thuj që vdishen dhe ktheu pra botë to be bojë njëri u mirë. Dhe kështu të mashtro me fenë. Edhe e bori. Edhe i tha, vdish e varosa nga smundja. Qfar kam pas mundësi, ju e keni pa, e kam borë. I tha, në to Allahu ta shpërblef. Ne s'kemi dyshu në jërë këty. Atlete shejtani jo, shku në to atë natë me fjetë, të treve i shkoj në ndër, tha, e ka vra motrë në ju, i nuk ka vdekë. Të treve. Dhe kur u zgjuan gjesmë, njëri tha, ëndrën tha, e kam parë, ja kështë të regu dhe venin. Tha, e shofim mirë, hasha lila që ta këtë bo bërësi se këtë, për ne po e shofim, kur e shofim, ashtu kështë ndodhë. Tu e shkatru Zoti nga njëri nderu me virtyte, me mirësi, kaloi në imoralitet pas ta imbrasje. Dhe u morë vesh që ka vra, dhe ligji ishte që kush vret, vritet. Kur e morën për ta ekzekutu, vlezër motrat nderuara, i erdhi i balkumi. Tha, unë të kam hum. E unë të shpëtoj, se s'kanë fundin trikat e skemat ati. Tha, unë të kam hum, unë të shpëtoj. Tha, si më shpëton, tha, më qofë se më boj i seqde. Unë, tha, të zgjith ty dhe ty lirë, o, pasaj shko ke Zoti, vazhdo i badetin që ke pasbo. Po tani, po bore veprat shia nuk do me vdek. Dhe i tha, o, shejtan, si ma thuti të boj i seqde, po Zoti se falë me i bo seqde, ku i tjetë përveç ati, hynë nge shirgu. Tha, po deshe, po je para ekzekutimit, ju kështë dopsu zemra tashme ma. Mirë, tha, po e boj, po dopsu... A mund të shpresu është ke shejtani malkum, hasha lilla. Me shpresu ke shejtani, ja ke fut kotë. Tha, si jesë mban vjallën. E boni seshden, edhe shejtani villoj duke qesh.
Thatë mashtrova pa fundi, gëzum pa fundi, amun edhe iku dhe këte ekzekutojnë me gjitha këto gjinafe me vete. Ja ju e ledhina amenu, la të të bju khutuati shejtan. O ju që keni besu, shive Kurani, famlartë. Shive tani formulat kuranore me të brojt. O ju që keni besuar, runi ju nga hapat që u qonë shejtanin bot në veseve të këshian. Sa kanë, po hy jenë bëgjos, ka thona i ditë në parë, e shkatroj jetën ditë në funit. Ska problem, por i jenë me femra sot, ska qeni zoti më mrapa, as me ndërtu familje, as i gjosë zbindët pra si femur kër i ka pa nivelin e femrave në përgjësi. Po e provoj jer marihuanën, thot i riu, pse mërse i jeri jemi tris, kemi përqen gjithë kos, i bot barë gjithë shëgjeris për staj. Kështu të futi malkumi, po e ndezi jer sigaren të provoj, ska mërë në i gjo, e la ekonomin, 55 mundje i ka, 35 milion njerës desin vit, është bosi normale, o njerës ju begatov të i madhi, zot, këto janë të shejtanit malkum, kurse zotit do me në mbrojt. Nuk do në me në bo asit.